duke qenë pjesë e listës shumë emërore si kandidat për deputet i Partisë Demokratike në qarkun e Elbasanit. Nga vakancat e krijuara, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve më ka dërguar kërkesën për plotësimin e formularit të vetë deklarimit dhe përmarrjen e mandatit të deputetit. Ashtu siç ju kam bërë me dije edhe më parë, nisur nga rrethana në të cilat ndodhet vendi, unë nuk pranoj mandatin e deputetit për në Kuvendin e Shqipërisë, të cilin e konsideroj ilegjitim dhe të dalë në një proces i deformuar zgjedhor me shqitlirje votash dhe përfshirjen e grupeve kriminale në zgjedhje. Për të arsye dhe duke vendosur interesin qytetar mbi interesin personal, unë zgjedh të qëndroj jashtë parlamentit duke qenë një me qytetarët të cilët protestojnë çdo ditë kundër kësaj qeverie. Në formë demonstrative, unë ndjek mandatin tim të deputetit. Ndjekja mandateve nuk është thjesht një koncept.